الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال جل في علاه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد لزرتن درشن فلدريمة تقومة الله سبحانه وتعالى أد أفلدرن برشد برسي برشد نمت سلن نكذروا درقون برشد يتون ببيغمبر صلى الله عليه وسلم بفاميل نتيتن درشم بشوقة أتي فسنك dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Kënd Allahu subhanahu wa ta'ala nuk ka kush e humbur. Dhe kënd Allahu subhanahu wa ta'ala e të humbur nuk ka kush e zonë rrugën e tij të drejtë. Dhe zërë të ndërshëm, ne jemi të obliguar të adhurojmë Allahu subhanahu wa ta'ala dhe jemi mëse të nevojshëm për Allahu azza wa jall. Andërsa Allahu azza wa jall nuk është i nevojshëm për neve. Thot Allah azza wa jall in takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum nëse ju e jeni njerëz i bëni kufër Allah subhanahu wa ta'ala nuk e njihni Allahun azza wa jall nuk i bëni ibadet Allah subhanahu wa ta'ala atëherë ta dini fort mirë se Allah azza wa jall është ai që nuk ka nevojë për ju se Allah azza wa jall është ai që nuk ka nevojë për ibadetin e ju wala yarda li ibadihi al kufr Mirë pa Allahu subhanahu wa ta'ala Nuk është i kënaqër dhe nuk kënaqët Kër robrit e ti përshku e shok Kër robrit e ti adhurojnë dikë tjetër Pas Allahu subhanahu wa ta'ala Ose kër robrit e ti adhurojnë dikë tjetër Ma Allahu azza wa jall Wa la yarda li ibadihi al kufr Wa in tashkuru yardahu lakum Mirë pa ju nëse jeni musliman të sinqert Adhurani Allahu subhanahu wa ta'ala Dhe falendërani se asë kush nuk do të marë mëkatin e tjetrit gjithë se cilin njeri dhe ta ketë atë vepër të mirë ose të keqe të cilin e ka vepruar vetëm aji thumme ila rabbikum margjihukum fejnë në bihukum bima kuntum të amelur e pas taj Allahu subhanahu wa ta'ala në botën tjetër do t'ju njëftë e jube për atë vepër aji të cilin e keni vepruar inna hu alimun bidhati sudur dhe sa Allahu azza wa jall është i gjithdijshëm dhe e din fort mirë se çfarë fshehin gjoksat e njerëzve. Dhe zë të ndershëm, falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala që na ka bërë pjesëtar të dini, na ka bërë pjesëtar të kësaj feje islami, nga se është feja vetëm e pranuar tek Allahu azza wa jall. Inna dina inda Allahi al-Islam, feja vetëm e thotë Allahu azza wa jall e pranuar tek unë është islami. Wa men yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu. Dërsa ai cili
ai kërkon ligj tjetër, ndërsa ai i cili kërkon pushtetu tjetër, ndërsa ai i cili kërkon fe tjetër pos Islamit, falej ju më dhe lëmin, ati nuk do t'i pranohet, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, dhe në botën tjetër do t'jetë prej të shkatruarve, do t'jetë prej të humbërve. Vëllezër të ndershëm, Allahu subhanahu wa ta'ala dalloi prej muajve muaj Ramazan, muaj në të cilin ne gjendemi, muaj Ramazan në të cilin e të zbriti Kur'ani, fjala Allahu subhanahu wa ta'ala, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an, muaj Ramazan të Allahu azza wa jalla është muaj në të cilin ne të ka zbritur Kur'ani, hudan lin-nas, i cili është udhëzues për njerëzit, wa bayyinatin min al-huda si të vërtetës nga pa vërteta. Andaj të zërë të ndërshëm, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte ai i cili përgëzon të shokët e vet me këtë muaj, ashtu sikur se na ka transmetuar Abu Huraira, qad jaakum ramadan, ka thënë dërguari Allahu alaihi wasallam, se keni hyrë në Ramazan, jeni duke përjetuar këtë Ramazan, muaj i bereqetshëm, që në këtë muaj Allahu subhanahu wa taala ka hapur dyert e xhennetit dhe i ka mbyllë dyert e zjarrit, wa tughallu fihi shayatin, dhe i ka lidhur në pranga shejtanët. Në këtë muaj është një natë e cila është më vlerë se një muaj, man hurima khayraha faqad hurim, ai që është i privuar nga e mira e kësaj nate vetëm se është i privuar nga çdo e mirë. Andaj dhe zë të ndërshëm, ne duhet të gëzohemi me këtë muaj, mirë, por njëkësisht duhet të shtojmë veprat e mira, duhet të shtojmë ato vepra i ibadete që Allah azza wa jalla është i kënaqur me to. Nga se pejgamberi alayhi salam ka thënë një hadith, lis-saimi farhatan, për agjëruesin janë dy gëzime me të cilat gëzohet besimtari, farahun idha aftar, gëzimi i parë është kur han iftar, wa idha laqiya rabbahu faraha bisiyamih, dhe gëzimi i dytë është kur do të takon Allahun subhanahu wa taala, kur ta shaj agjërimin, kur ti shesh vëndimet e mëdha që Allah subhanahu wa taala ja ka dhuruar për atë shkak me të cilën ka agjëruar. Bashkë pejgamberi alayhi salam ka thënë një hadith vëllazër të ndershëm, man sama fi sabilillah, ai i cili agjëron për hir të Allahut subhanahu wa taala, ba'ada Allahu wajhahu 'an an-nar 70 khayfa, Allah subhanahu wa taala do t'i largon fytyrën e tij prej zjarrit të xhehenamit 70 vite. Në bashkë pejgamberi alayhi salam ka thënë, inna lillahi 'utaqa'un fi kulli yawmin wa laylah, sallallahu subhanahu wa taala, çdo ditë dhe çdo natë prej këtij muajit liron njerëz nga zjarri i xhehenamit, li kulli 'abdin da'watun mustajab, dhe se gjithë secili njeri, gjithë secili musliman e ka një dua që Allah azza wa jall nuk ja kthen atë dua, pra Allah subhanahu wa taala ja pranon atë dua. Andaj vëllezër të ndershëm, gjysma e muajit Ramazan vetëm se ka kaluar, mirë po ti përmbjellim krahët dhe ti shtojmë ibadetet në gjysmën tjetër dhe ta lutim Allahun subhanahu wa taala me sinqeritet që të na bëjë prej banorëve të xhenetit. Ta lutim Allahun subhanahu wa taala që të na nxjerrë nga ky muaj të falur prej mëkateve. Ta lutim Allahun azza wa jalla që të na largojë nga zjarri i xhenemit. Allahumma amin. Pastaj vëllezër të ndershëm, edhe në këtë gjysmën e dytë të muajit Ramazan, ta ruajmë agjërimin tonë. Mos të flasim fjalë të këqija, mos të përgojojmë, mos të veprojmë haramat e ndryshme, nga se pejgamberi alayhis salam ka thënë, "Men lam yad' qawl az-zur", ai që nuk e lën fjalën e keqe në këtë muaj, ai që nuk e lën veprat e këqija në këtë muaj, fa laysa lillahi haja, atëherë Allah subhanahu wa taala nuk ka nevojë që i robët të bëti hava, pa hungër dhe pa pijë. Atëherë nuk ka shpërim tek Allah subhanahu wa taala ai që nuk e ruan gjuhën e tij dhe syrin e tij prej harameve, ai që nuk ruhet që mos të t'ju bëj zullum njerëzve të tjerë, atëherë nuk ka shpërim tek Allah subhanahu wa taala. Dhe zërë të ndërshëm, të jetë ki muaj i këthimit të ka Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe muaj i pendimit, si kësë ka thënë Allah së vë gjemë në surat tahrim, ja e juha lëdhina amanu tubu ila Allahi taubëtën nasuha, o ju musliman, kërkon i falje dhe pëndohoni me një pendim të sinqirë të ka Allahu subhanahu wa ta'ala, asa rabbukum e ju kefir ankum se një atikum, në mënyrë që Allahu subhanahu wa ta'ala, tu afal juve më katët të cëtë i keni vepruar, wa ju dëkhile
kiametit, nga ditur Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk do t'i turpron në pejgamberët dhe gjematit e tyre, pra nuk do t'i turpron muslimanët e cilët e kanë adhuruar Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuruhum jesa bejnë e idihim o bi e imanihim ja kulun, drita u hez në përduart e tyre dhe thonë, Rabbana atmim lana nurana wa gëfir lana, o zoti yn, na i plëtën këtë drit dhe na i falë më gata tona, inna ka ala kulli shejhin qadir, me të vërtet jo zoti yn një plëtë fëqishëm në gjithë dësen, atë herda të të ndërshëm, të jetë ki mua i këdhimit e ka Allah subhanu wa ta'ala. Parë se një ditë të vi momentin për të rëzgur, dhe pabesimtarit të thëtë, Rabbi rgjirun, o Zoti im më këthe, a thua valë se qëfar kërkom ki për të këthyre dhe zërë të ndërshëm, me homër dhe me pi, apo me shiju në disa në të sifë e kësa jetë, jo Allahi, la'alli a'malu salihan fima të rakt, kërkom këthim në mënyrë që ndështë atë të shtën vepra të mira, ndështë atë të shtën atë vepra që Allah subhanahu wa ta'ala e kishtë porositur në Koran dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith. Mirë po, a i këthim është i vëndshëm dhe zërë të ndërshëm. Kjo është këthim i parë kër pabesimtarët e kërkojnë. Dërsa këthim tjetër pabesimtarët kërkojnë edhe kër dalë i para zjarën të gjehnemit. Thëtë Allah në zëmë gjellë. Vëllë vë të ra i dhe mund të i fu alem nari fe malu jale i të në në rëndë. Si kurse të shijet, thëtë Allah subhanahu wa ta'ala. Shkijet ata të cilët nuk e besuan dhe nuk adhuruan Allah subhanahu wa ta'ala. Kër të dalë i para zjarën të gjehnemit thonë, ja, dhe mos t'i përgënjeshtronim faktet e Allahu subhanahu wa ta'ala dhe të bëheshim prej besimtarve. Këthim tjetër kërkon dhe zërë të ndërshëm, kur të dali për Allahu subhanahu wa ta'ala, ka thënë Allahu zë më gjellë, walau të ra idhë rukifu, idhë mujrimune, na kisu rukusim inda rabbihim rabbena, si kurse të shihet dhe Allahu subhanahu wa ta'ala, mos besimtarët kur të dali për Allahu subhanahu wa ta'ala, kokat e tyre do t'i kinë të ullëra si shaj pranimit të fajt të tyre, nga se nuk e adhuruan dhe nuk i bërën i badet Allah subhanahu wa ta'ala në jetën e kësaj bote, dhe do të kërkon për Allah subhanahu wa ta'ala në mënyrë që t'i ajapa tyre dhe një afat, në mënyrë që t'i kthej edhe një herë në dështë të shtojnë vepra të mira. Mirë po, sikur se ka thënë Allah zë gjellë, walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min dhurrin la lajju fi tughyanihim ya'malun. Sikur se ne të mëshironim dhe t'i këthenim edhe një herë një të njësë dënjohet atë Allah zë gjithë, prapë atë dhe t'i këthejeshin kufrit të tyre, prapë dhe t'i këthejeshin gjunohave. Dhe po ashtu kërdojmë këthim dhe zërë të ndërshëm të mosbesimtarët, kur dhe të fute në zjarën e gjehnemit. O hum jesë tari hune fiha, Rabbena, khrijna, na'mel saliha. Ata në gjarën e gjehnemit, për të asin dhe thënë, o zë ty në nëzirë edhe një herë, na'mel gajrën lëni kuna na'mel, ti veprojmë ato vepra të cilët nuk i kena vepruar në jetën e kësaj dhënjaje. Thotë Allah ma zë vëgjel, a walem në amirkum ma e të dhekër u fihi me në të dhekër, a nuk i patë më dhe një me mundësi në jetën e kësaj dhënjaje, a nuk i patë ardhë ju me muaj Ramazan dhe ju nuk u penduat dhe ju nuk u këthyjet Allah subhanahu wa ta'ala. Wa gjallakum në nëdhir dhe ju vë patë në ardhër pejgamber, ju vë patë në ardhër njerëzit të cilët u përbëzoni me gjennet dhe u qërtoni nga zjarën i gjehnemit, u qërtoni prej veprimit të vejbrave të këqia, fë dhuku l'adhabe fë dhima këntum të amelun dhe shqiejnë e dënimin si rezultati atyre vejbrave që ju kini vepruar. Andaj dhazër të ndërshëm, lusë për Allah subhanahu wa ta'ala që të nëvojbra atyre muslimonve të sigjir të cilët bendohen të Allah azzam gjell dhe këthejë të Allah subhanahu wa ta'ala sa janë gjallë dhe adhurojnë Allah azzam gjell ashtu si kurse ka porositur ai dhe adhurojnë Allah subhanahu wa ta'ala ashtu si kurse në ka porositur i dërguar jo sallallahu alaihi wasallam. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu li kulli dhanbin innahu huwa